Ksamili, parajsa tropikale e Shqipërisë. Plazhe, ishuj, histori dhe sekrete. Para se të fillojmë, nëse jeni të rinj në kanal, mos harroni të abonoheni për më shumë video udhëtimesh, histori dhe destinacione nga Shqipëria dhe bota. Një vend që duket si jashtë Shqipërisë. Në jug të Shqipërisë, shumë pranë qytetit të Sarandës, ndodhet një nga vendet më të bukura të gjithë mesdheut, Ksamili. Shpesh i quajtur Maldivet e Europës, Ksamili është kthyer në një fenomen turistik. Çdo verë, mijëra vizitor nga i gjithë bota vjen këtu për të parë me sytë e tyre ujërat kristal, ishujt e vegjël dhe plazhet me rënd të bardhë. Por ajo që e bën Ksamilin të veçantë, nuk është vetëm bukuria, por mënyra si natyra, qetësia dhe atmosfera bashkohen në një vend të vetëm. Ku ndodhet Ksamili? Ksamili ndodhet në jug të Shqipërisë, në Rivierën Shqiptare, vetëm rreth 15 minuta larg Sarandës. Ai është pjesë e bashkisë së Sarandës dhe ndodhet përballë parkut kombëtar të Butrintit, një nga zonat më të rëndësishme historike në Shqipëri. Pozicioni i tij është perfekt, pranë detit jon dhe pranë vendeve historike. Kjo e bën Ksamilin një nga pikat më strategjike turistike në vend. Përshtypja e parë. Pse njerëzit habiten kur vinë këtu? Shumë turistë që vinë për herë të parë në Ksamil thonë të njëjtën gjë. Nuk e prisnim të ishte kaq bukur. Dhe kjo është e vërtetë. Ngjyra e detit këtu nuk është thjesht blu. Ajo ndryshon çdo disa metra. Blu e errët në thellësi dhe transparente në zonat e cekta. Kur dielli është në pikën e tij më të lartë, dita reflekton dritën në mënyrë perfekte, duke krijuar një pamje që duket pothuajse jo reale. Ishujt e Ksamilit. Një nga gjërat më unike të Ksamilit janë 4 ishujt e vegjël përballë bregut. Ata janë aq afër sa mund të arrihen me not, me pedalo ose me varka të vogla. Këta ishuj janë simboli i Ksamilit. Aty nuk ka zhurmë, nuk ka makina, nuk ka ndërtesa, vetëm natyrë e pastër dhe qetësi totale. Shumë vizitorë zgjedhin të eksplorojnë ishujt në mëngjes herët, kur deti është i qetë dhe uji është si pasqyrë. Klima dhe koha më e mirë për ta vizituar. Ksamili ka një klimë tipike mesdhetare. Verat janë të nxehta dhe me diell, ndërsa dimrat janë të butë. Sezoni turistik gjatë nga maj deri në tetor, por periudhat më të mira janë qershori, mot perfekt, më pak turizëm, dhe shtatori, deti ngrohtë, më qetësi. Në korrik dhe gusht, Ksamili është në kulmin e tij. Shumë turist, plazhe të mbushura dhe atmosferë shumë e gjallë. Plazhet e Ksamilit. Edhe pse Ksamili është një zonë e vogël, ai ka shumë plazhe të ndryshme. Disa janë private me shezlonje dhe beach bare, organizuar për turist, të tjera më natyrale dhe qeta. Çdo plazh ka një pamje të ndryshme të ishujve dhe detit. Në disa zona, uji është aq i pastër sa mund të shihni fundin e detit edhe disa metra thellësi. Butrinti, historia pranë parajsës. Vetëm pak minuta larg Ksamilit, ndodhet një nga vendet më të rëndësishme historike në Ballkan, Parku Kombëtar i Butrintit. Butrinti është një qytet antik me mbi 2500 vite histori. Sot është pjesë e UNESCO-s dhe një nga atraksionet më të vizituara në Shqipëri. Brenda saj mund të shihni teatrin antik, muret e qytetit, bazilikat, portet e vjetra. Është një udhëtim në kohë. Ushqimi në Ksamil. Shije mesdheut. Ksamili nuk është vetëm det dhe plazh, por edhe ushqim fantastik. Restorantet Buzdeti ofrojnë peshk të freskët, karkavec, kalamar, mive dhe fruta deti. Shumë nga këto produkte vijnë direkt nga peshktarët lokal çdo mëngjes. Një drek në Ksamil me pamje nga deti dhe ishujt është një nga eksperiencat më të thjeshta, por më të paharrueshme. Atmosfera e mbrëmjes. Kur dielli fillon të perëndojë, Ksamili ndryshon komplet. Deti bëhet më i qetë, drita bëhet më e artë dhe njerëzit fillojnë të shijojnë mbrëmjen. Nuk ka shumë zhurmë si në qytetet e mëdha. Ka më shumë qetësi, muzikë të lehtë dhe shëtitje Buzdeti.
perëndimi i diellit në Ksamil është një nga momentet më të bukura të ditës. Nëse planifikoni të vizitoni Ksamilin, ja disa këshilla të rëndësishme. Rezervoni akomodimin herët gjatë verës. Vizitoni plazhet në mëngjes për më shumë qetësi. Shmangni orët e pikut në korrik dhe gusht. Mos humbni ishujt dhe butrintin. Pse Ksamili është kaq i veçantë? Ksamili nuk është thjesht një destinacion veror. Është një vend ku deti duket i paprekur, natyra është e pastër, historia është shumë pranë dhe atmosfera të jep ndjesinë e një parajse. Është një nga ato vende që nuk i harron lehtë pasi i viziton. Dhe ndoshta kjo është arsyeja pse Ksamili po bëhet çdo vit më i famshëm në të gjithë botën.